Prinz Leka është sulmuar pas ditën e 5 marsit nga ish bashkëshortja Elia Zaharia dhe babai i saj Gjergj Zaharia. Mësohet se Leka ka shkuar për të takuar vajzën e cila jeton në oborin mbretëror me maman e saj, por aty është përballur fillimisht me ofendimet e ish vjerit dhe më pas dhunë fizike ndaj tij. Në nënkërcnimin verbal dhe fizik, Prinz Leka është detyruar të largohet nga oborri mbretëror për të shmangur këtë moment të pakëndshëm që po ndodhte në sy të vajzës së tij 3-vjeçare. Menjëherë pas kësaj përplasjeje fizike, Leka ka shkuar në komisariat ku ka bërë denoncimin dhe ka kërkuar urdhër mbrojtje, mëson Report TV. Gjithashtu princi është paraqitur edhe në ambientet e spitalit Nën Tereza për të marrë ndihmën mjekësore shoqëruar dhe me kartën përkatëse. Pritet seanca gjyqësore për të marrë një vendim në lidhje me këtë çështje. Prinz Leka dhe partnerja e tij, aktoria Elia Zaharia, i dhanë fund martesës së tyre 7-vjeçare rreth një dekadë historie dashurie, fundin e vitit të kaluar, ndërsa zyrtarisht princi e konfirmoi divorcin më 15 janar. Pas ndarjes nga aktoria, Prinz Leka ka nisur një histori dashurie me Blerta Celibashin, fotografe pranë oborrit mbretëror.